Zoti Meta, ju falenderoj që pranohet ftesën tonë për të zhvilluar këtë intervist për ABC News. Së pari, fakt, duat anis të intervist nga zhvillimet e djeshme në Partinë Socialiste. Ishte një mbledhje shkurtër, por me një vendim papritur, të paktën për ne mediat. Ishte dhe për ju i papritur shkarkimi i Damian Gjiknurit? Dhe pse mendoni se mund të ketë ndodhur? Në radhë parë ju falenderoj për ftesën dhe përshëndes të gjithë teleshikuesit tuaj. Po në ndjekin. Dyti nuk besoj se ka lajme të reja nga selia e partisë socialiste. Kemi të bëjmë gjithmonë me lëvizje, gurë shavsh për të vazhduar të njëjtën në loj edhe për të mbajtur në këmbë këtë sistem kleptokratik, i cili është ndërtuar fal kapjes shtetit nga njëri i vetëm. Ndaj edhe dje besoj në vend që të shikonit një atmosferë të gëzueshme, festive apo të hapur mas një fitore të jashtëzakonshme në 14 maj, i pat aq sa ndoqët një ledhje të mbyllur dhe për çudi një shkrirje të sekretariatit partisë, i cili normalisht kishte punuar shumë mirë sipas rezultateve. Pra, jemi në një krizë të jashtëzakonshme të funksionimit të shtetit për shkak të kapjes shtetit, jo thjesht nga i partia vetme, por nga i person i vetëm, për shkak të zgjësimit të votës lirë, mendimit lirë dhe llogaridhënies brenda vetë kësaj force politike, por njëkohësisht në gjithë institucionet e shtetit përfshirë dhe kuvendin e Shqipërisë dhe natyrisht që kjo krizë të tilla absurditete do të prodhojë në vazhdimësi. Por lidhur veçanërisht me emrin e Damian Gjiknurit? Nuk kam asnjë koment veçantë për arsye sepse jam shprehur edhe më parë për përgjegjësitë të tij, për arrogancën e tij, për shumë çështje ku ai ka qenë pjesë e shkeljeve të ligjit e manipulimit të zgjedhjeve, siç ka qenë në rast i provuar botërisht i tërmetit të Dibrës dhe jo vetëm atje dhe natyrisht edhe gjithë aferave të cilat pasi diskutim i ka mbështetur me garancitë e Dirams.